Në Macedoni sot me disa nxarje u shënua dita ndërkomtare për fëmijet në rrugë, ndërsa në rrugët të detovës edhe sot e kësaj dite janë të mbushura me fëmi që si zakonisht ata janë duke luajtur rolin e lypsave. Po thua se në gjdo cep të detovës mund të hasësh është fëmi të cilët kërkojnë lëmosh, por edhe shumë të tjerë që janë të pastrejë. Në Tetovë mungon një qendër për trajtimin e personave të pastre. Gjatë viteve të fundit në Tetovë, por edhe në rajonin më të gjërtë të pologut, është në rritje si për numri personave të cilët stre banimi kanë kontajnerët dhe vendet tjera më pak të frekuentuara në qytet. Po ashtu rritje shënën edhe raset kur këta personet të pastre gjenden të vdekur. Kryesisht bëjt fjallë për personën e moshtë të shtyër, të siret që moti kanë braktisur shtëpite tyre dhe stregjene për trotuare, pranë kontajnerve, por edhe në fërsi të qendrës sportive në Tetov. Nga policia e të tovës theksojnë se personat të cilët nuk kanë shtopi banimi nëse denoncojnë nga dikush, ata largohen në bashkëpunim me punëtore e qendrës për punë sociale, të cilët ose vendose në spital, ose dërgojnë në qytetet e tjera, ku egzistojnë qendra për trajtimin e personave të pastre dhe me të njëtit punohet që të risocializohen. Në të tovë personat të cilët nuk kanë kulmë bikok, janë lënën mëshirë të fatit dhe nuk kanë përkujdesje të veçantë.